Rritja e çmimit të karburanteve dhe kriza në Ukrainë ka sjellë rritje të çmimeve që prekin direkt jetesën e familjeve në Shqipëri, sidomos ato me të ardhurat ulta dhe të mesme. Sipas raportit të Instat, krahasuar me muajin maj të vitit të shkuar, kostoja e transportit u shtrenjtua me 21.7%. Më tej janë ushqimet ato që bëhen gjithnjë më të kushtueshme, duke u rritur me 11.4%. Në këtë kategori është vaji që ka një orë ndryshimin më të fortë me 29% më shumë, e më tej buka, djathi, qumështi dhe veza me 18%, reçeli e ëmbëlsira dhe zarzavatet u shtrenjtuan nga 15 deri në 13%, e më tej mishi me 7%. Po ashtu edhe kafenet, pijet alkolike dhe duani u shtrenjtuan me rreth 5%. Për të përballuar këtë situatë deri më tani qeveria miratoi subvencionimin e pensionistëve me 3000 lekë për 3 muaj me radhë. Sipas dokumentit të Instat, krahasuar me muajin prill, ka një ulje të shpenzimeve për argëtim me 3%, ndërsa në fushat e tjera ndikimi është tuajse i pandjeshëm. Ndërkaq në muajin prill, me vendim të qeverisë, u vendos rishikimi pensioneve duke u rritur me 3.1%, ndërsa paga minimale shkoi në 32.000 lekë në muaj. Për të kontrolluar situatën e çmimeve u kryen dy borde të transparencës, ai për karburante dhe ai për ushqimet bazë. Pavarësisht kësaj, duket se kjo nuk ka ndikuar në stabilitetin e situatës.